Poza? Bon pak. Po? Qire, unë e pejtona në këshu bruto me artën, edhe patriotizmi nuk manifestohet veç me një formë. Në formën që kanë shfaqit jenë thonë, një parë reagimi emocional kundre kundërshtarit. Unë e menoj që patriotizmi ose mënyra ma e mirë, aktualisht në sport, me shfaq patriotizmi në kësi situata, është me qenë ma inteligent se kundërshtari. Neve nuk kemi mund pëse shtymi ose pëse angazhohemi me fitu e gara të vjetra nacionalizmit frustrum. Na duhet me fitu garën e inteligjencës me kundërshtarët tonë. Nëse nuk mundemi fitu garën e forcës, hajtë ta fitojmë inteligjencën, që se kemi bon. Pra, na mundon gjithë ditën me pretendue që e drejta është në anën tonë, por kur e drejta nuk kje fuqi ekzekutimi, në rastin konkret, prej te e zvarat kur zhjo, ti atër i ke bot domë kondit. Për mu, ma mirë se gjesti i braktisës fushës, i shkon Kosovë me marë 3 pikë. Qatë shumë në këtë kontekst, i shërbjot ma shumë vendit, se sa me mbrejt unitetin asim njëra. Unë ditos, ato e nëzire rapsiste, që i gjenë në shumicën e stadionve. Edhe për mu është e papranushme që UEFA është anti-shqiptare, ose do të me pas ma konsiderat faktorin shqiptare. Nuk ka shansa me ndoso, ajo është organizat profesioniste. Por nëse lejohen, a përketsohet situata? Nëse lejohen, a përketsohet situata? Unë respektin ndaj kombëtarës së Kosovës, u e pas parasysh që nuk kanë qenë veç në një moment. Ndojtarët e Kosovës gjatë gjithë kohës kanë pasur edhe lasera në përfytyrë. Ka nisë gradualisht kështu. Legjoni, për atë punë, delegati i ndeshjes, Legjoni, po, e di, delegati i ndeshjes, i UEFA-s, ka një një zhveshtore të futbolistë tonë. Edhe pjesën ku nga kanë artë ato thirrje raciste, i kanë praktisë, e kanë zbrapsë. Qka, dash me bo Amir Ramani këtë rast, me inë fushë edhe njerë. Dhe kjo si pas regulorës, kër UEFA ty të asiguron mundësi me vazhdo në ndeshën, ti nuk sej është, po e përseris, ti me automatizëm ju këtë ripit. E neve pëse tash që jemi ka pak të kontaminuar me nacionalizëm primitiv, na do këtë UEFA e njashme, jo, a i ka do regula për ketë, ata që i shkelin dënor, ata që si shkelin e cintutje. Pra, Kosovo si i duhet të ripit, jo kësi manifeste dhe nacionalizmit dhe patriotizmit pa nevojshëm. Respekt për ata djemë, ata nuk kanë shumë faj. Unë prap faj në lënë të pjesa jashtë publikët, sepse na e fatë dhe vetë, jo jemi shumë në euforik. Jo euforik, por në të ne ka herë, në si situata, patetizmi shfaqet në njëtë gërdiqme. E kjo nuk në vynë hiqë. Neve në të më konë inteligent të matun, edhe strategjik, por më arrit qëllimin. Nëse na bëjmë si manifeste edhe qëllimin e lëmë anash, e zhvendosim qëllimin, nuk e njekim qëllimin, atër oke, Kosovën s'keme me pa kur lartë nga rande ndërkombëtare, kjo fatkeqësi e madhe më. Veç që dash me ndërlidhët e që ke pjesa me Azdrenin, kur e përmendi pjesën e inteligencës që ne duhet të jemi inteligent. U mendoj që futbolistat, dhe më thonë lojtarët dhe përfaqësuesit tonë, aty janë thirrë për të luajtur futboll. Nëse brenda futbollit, me një garë të cilën e organizon UEFA, e cila për shumë kohë po përpiqet që kampanjat e tyre kryesisht të jenë antiraciste, dhe duke manifestuar dhe duke shfaqur një gatishmëri për të gjithë popujt që të trajtohen njësoj. Unë absolut dhe asnjë sportdash dhe asnjë njeri nuk besoj që mendon dhe beson që UEFA është e njëanshme në këtë rrad. Normalisht që janë kriteret, janë rregullat të cilat përcaktojnë se çka do të ndodhë në rast të një ngjarje të tillë të shëmtuar, të themi. Vetëm gradualisht nëse shohim situatën, Federata Rumune e futbollit për shumë kohë ka tentuar që kjo ndeshje të kaloj në mënyrën më të mirë të mundshme. Vetëm ky akt, sepse ka dashur që të jetë në kontakt me tifozët e saj në mënyrën që mos të ketë kësi lloj thirrje, lën të nënkuptohet se ka pasur diçka jashtë futbollit. Dhe nëse tash ti u bën thirrje futbollistave, do të thosh se duhet të jenë më inteligent në mënyrë që mos të përfshihen në kësi lloj skenare, pse duhet gjithmonë ne që të jemi inteligent? Pse duhet ne gjithmonë që të durojmë diçka të padurueshme? Ktu është problemi, pse ne nuk jemi iniciatorë? Sepse ideja po manifestohet racizmi. Po pse duhet të manifestohet nga ne racizmi? Nuk i dash unë keq. Pse? Çka ka vëllai? Nuk i dash nam unë keq, pse jemi të ofenduar? Jo. Ne sa e rrinë në Kosovë, sa e rrinë, sa e rrinë në Kosovë në Shqipëni, na nuk manifestojmë asë njerë thirrje raciste.
kjo është fyra jone vërtet. Edhe lyp me lujt me fanatizëm këtë identitet që e kemi. Okay. Pra ata le të bëjnë, on është UEFA, ma mi se me dhe administrativumit, on është me bëjnë ankesë në UEFA, edhe në marë dhe limin për të gjatë romune, jo na.